më lejon për të bërë ndoshta edhe një sqarim se i takon një çështje tjetër që prodhon vendimi i sotëm i gjykatës për dënimin e zotit Saljani, pasi krijon një vakancë në parlament, vakancë e cila sipas votës së marrë në zgjedhjet e 25 prillit 2021 në qarkun e Korçës, aty ku zoti Saljani ka qenë kandidat për deputet dhe ka dalë kandidat fitues, në fakt pritet që mandatin e tij, mandati i tij ti takoj zotit Andrea Mano, i cili renditet i shtati në bazë të votës preferenciale që ka marrë në zgjedhjet e 25 prillit 2021. Gjithsesi, mbetet për të parë kjo në ditët në vijim, fillimisht do duhet shpall vakancën në kuvendin, në këshillin e mandateve, dhe fill pas kësaj sigurisht të kryej procedurat pasuese Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me pavlefshmërinë e mandatit të Saljanit dhe për t'ia kaluar atë pastaj deputetit tjetër që do të plotësoj vakancën e krijuar deri në përfundim të kësaj legjislature që përkon të jetë në fund të korrikut apo fillim të ngushtit të vitit të ardhshëm. Po, Ardit, vetëm diçka, zoti Saljani është brenda mbledhjes, do të marrë pjesë në këtë mbledhje gjithashtu edhe zoti Berisha, sigurisht nëpërmjet videos. Është e kemi ende të paqartë këtë detaj, nëse do të ketë një mbledhje po themi të mirë fillt, ku do të mundësohet edhe lidhja përmes platformave elektronike dhe komunikimi me zotin Berisha, por ajo që është e sigurt është zoti Saljani bashkë me deputet të tjerë dhe drejtues të lartë për Partisë Demokratike ndodhen në katën e dytë në sallën e mbledhjeve, aty ku zakonisht në fakt zhvillohen dhe takimet e mbledhjeve të grupit parlamentar demokrat. Po, Ardit, faleminderit.